Lufta në Ukrainë ka ndikuar në thellimin e ndasive mes vendeve në tranzicion. Ky është konkluzioni i organizatës Freedom House për vitin 2022. Në raport thuaj se në vend që të forconin lidhje në rajon, kërcënimet e sigurisë, kriza historike e refugjatëve dhe problemet ekonomike të lidhura me konfliktin kanë thelluar hendekun mes autokracive dhe demokracive dhe kanë shkaktuar ndryshime përçarëse në politikat e jashtme të qeverive të veçanta. Ndërkohë vlerësimi i përgjithshëm për Shqipërinë shënoi një përparim të lehtë në vitin 2022 në krahasim me një vit më parë, fal një rritje të vlerësimit në luftën kundër korrupsionit. Megjithatë, treguesit e tjerë të demokracisë mbeten të pandryshuar dhe raporti thotë se institucionet demokratike të Shqipërisë sfidojnë nga politika partijake klientaliste. Zvarritja e procesit të vetikun e drejtësi dhe korrupsioni shfrenuar. Korrupsioni mbetet i përhapur duke kontribuar në mosfunksionimin e institucionit publik dhe duke kufizuar aftësinë e tij për të ofruar shërbime efektive. Megjithëse agjencitë e realizë zbatuese si SPAK, krijuar në vitin 2019, tregon shenja premtuese në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në nivelet më të larta, ndikimi politik mbi gjyqësorin në rastet e korrupsionit vazhdojnë ende të një shqetësim. Thuhet në kapitullin për Shqipërinë të raportit Vende në Tranzicion 2023. Përmirësim të lehtë në këtë raport ka shënuar dhe Kosova. Marrëdhëniet e tensionuara prej kohësh me Serbisë dhe Kosovës vazhduan të minojnë përparimin demokratik në të dyja vendet, edhe pse në aspekte të ndryshme. Përpjekjet e jashtëzakonshme nga shoqëria civile e Kosovës për të realizuar ndryshime pozitive të politikave mbi dhunën me bazë gjinore dhe ndarjet etnike u lanë nën hije gjatë vitit nga një rritje e dhunës në veriun me shumicë serbe, ku ndikimi dhe veprimet e qeverisë serbe vazhdojnë të cënojnë autoritetin e Kosovës mbi territorin e saj, thuaj në raport. Përmirësimet modeste në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut ishin në baraspesh me rëndjet në Maltëzi dhe Bosnjë-Hercegovinë, ndërsa rezultati i Serbisë mbeti pandryshuar.